Në mjediset e Hotel Tirana është organizuar promovimi librit Kalvari, një martiri të autorëve Ndres Mustafa e Gjergjëndov, kushtuar malësorit qendrestare patriot nga Berisha Pukës Mark Ukshindeda pas vdekjes. Një derë malësore e madhe kjo e mjaftë përmendur për tradita adhëtare, patriotike e liridashse që zë fill me luftëtarin e paepur në mbrojtjet adhëut ndoc Mark Deda. Gjatë regjimit diktatorial, Markun bashkë me familjen e tij e ndoqi një serë vuajtjesh e përsekutimesh që nuk e përkulen asnjëherë. Për akuzat e sajuara, agitacione propagandë, tradhti ndaj adhëut, Marku dhe familja e tij bën 35 vite burgje, dëbime e internime. I gjithë ky persekucion i gjatë dhe qendrës vitale e martirit të demokracisë Mark Ukshindedës vjen në rrëfimet e autorëve të librit, banorëve të Berishës e të Pukës, studiuesve dhe historianëve, pjesëtarëve e të afërmve të familjes, por dhe të deputetëve e personaliteteve të jetës politike në vend. Por ai shtet merri të kundërtën, e Burgosi, e etiketoi si armik, e përndoqi, derisa Burgosi përsëri, duke ndarë për vite me radhë nga familja dhe fëmijët, në kohën kur ata kishin nevojë më shumë se kur për prezencën, ndihmën dhe kujdesin e tij. Unë kam hyrë me shpirt në dramën e kësaj familje martire. Bile fabula e kësaj historie është tepër e veçantë. Pra e dilema e madhe dhe ajo forcë gravitacionale që e tërhoqi këtë njeri të madh, Mark Ukshinin, por të këthy të këvendlindja, të kë familja, duke risku në fakt ashtu si kurse nëhi. Libri pasurion jetën reale dhe aktivitetin e martirit Mark Ukshini, duke ngritur atë në nivelin e një monumenti autokton njerëzor. Sakrifica që ai bëri dhe sakrifica që të dy së bashku bënë, e cila jo vetëm nuk u shua në nxjarrin dhe presionin e diktaturës më gjakatare të Europës, po përkundrazi, njësoj si barë që kositet, pritet, po pastaj rritet më i fort edhe më i mirë, ashtu u shpërndan në shumë fara që tani na bën krenar. Ju bën me legitimitet plot, në mënyrë të përliqme krenar ju si Pukjan, e na bën krenar të gjithëve ne si shqiptarë. Mark Ukshini shkroi histori dhe të këndohet në njullat e djepit, dritë nërshon shpirti ti për djemnin që lamas vetit. Dëshmia bashkëshortës Mark Ukshindedës, Vitore Zefi, një grua malësore e fisnike, bi e derës e Mirakajve, që me sakrificat pa numër të arriti edukoj 6 fëmijët e saj, është mjaft tronditse. Jam bashkëshortja e Mark Ukshindit. Jeta ne ka shkuë me probleme, por jam prap egzume, se jam nana e 6 fëmijëve. Kam 3 djem e 3 vajza, kam 12.000 për mesa. Jeta për mua ka qenë shumë e mirë, veç mërzia e vujtjet e burrit tem, atë nuk harrohen kurrë. Ai nuk pat, nuk e la regjimi u mallkoft tan jetën e Zot. Nuk e la me rrit fin as me pa mjaunie, hjeshin, katritin, më të mirë të kohët jetës e Burgosën. Për e ka dhe një gjënë si nështë shumë njërës preken. Kam pas fëmin, ma ka lanë pale, e deshta mi ashtu me pa fëmin, saj nuk e besu ke se ashtë dhe asashtë. E ardhë polici e më tha, përshen e ke prun këtë kriminel, këtë fëmin kriminel, i tha me pa atë kutë, se këna dhejnë për ta, e mira shkelëm, e marzëj për mjës djepin, e fëmin si shiten hunë gjak. Marku ishtu ardhë mu afrua fërtelave, të kërë pa u si fëmin a urzu e shiten hunë gjak, Mesh më tha me dorë, tha, nuk kam mundësi me takue. Edhe policje mua nuk i dha 5 fare për atë punë, nuk bom takim atë ditë. Saj nuk mund e dyroj atë gjansit ma bo një polici. Ndërsa djali i madhë Preldeda falenderon pjesëmarrësit për nderin që u bëhet, duke evidentuar fjalet e babait të ndjerë. Ta duam njëri tjetrin, të falim dhe të bashkohemi në interes të Shqipërisë tonë. Jere para i falenderoj nga zemra gjithë pjesëmarrësit. E dyta falenderoj dy autor të librit. Për iniciativën, veçanërisht Zotin Ndrec e Zotin Gjergj të dy bashkë, edhe tjerët që kanë qenë pjesë, që kanë ndihmuar, kanë kontribuar me gojdhanat e tyre, e gjithë historinë e jetës timat. Dhe besoj që do të jetë një vlerë për pasardhësit tonë, për brezin tonë,
por edhe për Berishën e për gjithë Pukjanët. Libri Kalvari, një martir i kushtuar Mark Ukshindedes, është një vuajtje gjatë, që do të mbetet një histori e rrallë që ndërsa sakrifica njerëzore e atë dhe dashurie që meriton të nderohet dhe mos harrohet, e të kujtohet edhe nga brezat që vijnë.